Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse doni të dopsoheni, të rrisni kujtesën dhe të pastroni trupin, hidhin i vezve këtë përbërës. Për mëngjesin të uaj, vezët janë në zgjidhja me shëndechme dhe me ekonomike një kohësisht. Nuk kushtoj në shumë para, ndërkohë që përmbaj një dosë të mirë të proteinave më mirë të konsumoni një sanduic të gatshëm, të përgatis një vez, fare lehtë dhe shpej. Ato janë gjithashtu të pasura me ndyra të mira, aminoacide dhe vitamina, që ka shërbejnë nësë një stimulant i shkëllqyër për të nëzitur metabolizmin të veproj më shpej. E gjitha kjo për kthejt në kile më pak dhe në një formë fizike më të mirë për trupi. Por kra a zvezve, eksiston edhe një përbërës tjetër të cilin, ku ndërthurën bashk bëjnë edhe mrekulira. Bëhet fjalla për piperin e kuq. Nëse ju ishtoni vezve pak piper në mëngjes, do të mund të mbani në kontrol o reksin tuaj. Do të ndjeni shumë më shpejt të ngopur, të përshpetoni metabolizmin si dhe të dishni kalori. Një studim i vitit 2003, i doli në përfundim së kohët dhe fundit, tregojë se kjo piper njështë të rrisë shpejtësin e metabolizmit, fillë 30 minuta pasi e keni konsumuar. Humbja e kileve do të vjeda si pasuje të qënit pak pikant, gjë që mund të rrisë temperaturën e trupit, bashkë me të të shkri edhe kilogramet e tepërt nga trupi. Vezët fute në listën e 10 super ushqimeve me më shumë vlera ushqyve thelbësore për organizmin e njeriho. Një vezë përmban nëndë aminoacide thelbësore që përbëjnë në shtyllën kryesore të proteinës. Këto aminoacide nuk prodohen do të nga trupi, Veza përmban 6 gram protein dhe gjysme sa e gjendet e bardha e vezës. Vezët janë të pasura me ushqyës. Një veze vetë me ofron proteina cilësore, por edhe vitamina dhe mineralet të dobishme. Këtu përfshjet seleniumi, fosfori, vitamina B12 dhe antioksidantët, të cilët imbajnë në qelizat e shëndet shme. Nivelli 3 glicerideve duhet jeti ullët për një shëndet më të mirë vezët, veçanërisht ato të pasur me acide yndyrore si omega 3, duket se kanë aftësinë të ulin nivelin e triglicerideve. Studime sugjerojnë se një vezë në dit e ullë reziku e ishëmis. Si pas një studimi të cilit i referohemi, njërzit që hanë një vezë në dit janë 30% më pak të rezikuar nga vdekja e parakoshme, si pasuj e ishëmis. Njërzit që hanë një vezë në regullisht janë më pak të rezikuar nga sëmundjet të zemrës ata që vuajn nga diabeti tipi 2 kanë një zemër të shëndetshme fal një regjimi ushqimor ku përfshihen vezët. Studimet konfirmojnë se njerëzit që hanë një vezë në ditë janë më pak të rrezikuar nga sëmundjet e zemrës. Njerëzit që hanë një vezë në mëngjes ndihen më të ngopur gjatë ditës. Por llogaritjet shkencore tregojnë se personat që hanë një vezë në mëngjes marrin 130 kalori më pak në drekë. Antioksidantët e vezët mbrojnë në shëndetin e syve dhe parandalojnë në së mundit të ndryshme. Antioksidantët gjendën edhe të barishtet, por vezët janë një burim i mirë falu ndyrës që lejtë të sonë për thithje në tyre. Vezët përmbajnë vitaminën D, e cila përmban edhe mbrojtje e shëndetit të trurit dhe konsumimin me sqelizave nervore. Por më tepër, vezët përmbajnë në kolin, një vitamine veçant për shëndetin në trurit. Nëse hanit të pakton, dy vezë në dit, truri juaj dhe trupi juaj me mjaftueshëm nga këto lëndu shqyese. Mungesa e kolinës në organizëm shkakton edhe për kjecim të kujtesës dhe rënje të aftësisë njohse. Vezët mund të ofrujnë gjithashtu shumë proteina dhe lëndu shqyese shumë të mira. E verda e vezës, por dhe e barda e saj, përba një sasit të madhe të proteinave dhe kolinës, duke o bërë gjërësisht një recet e mire gatimit. Për shkak të përmbajtjes së madhe të proteinave, vezët mund të ofrojnë gjithashtu edhe larmi të gjerë të elementeve ushqyese të organizmit. Ushqyerja e mirë ndikon drejt për së drejti në aftësinë e fëmijës suaj për të mësuar. Kërkimet kanë treguar se konsumimi i një mëngjesi të mirë vetë të ekuilibruar përmirëson qëndrimin dhe vëmendjen e fëmijës. Aftësinë e tij ti në matematikë dhe rezultate të mira në provime. Nisja e ditës me një mëngjes të shëndetshëm që përfshin edhe vezët, si një organizëm të huaj të familjes, mund të ofrojë gjithashtu edhe vaktin e balancuar për një kujtesë më të mirë. Veza ka shumë shije të mirë, por nëse nuk ju pëlqen, ka një mijë mënyra për ta futur në recetë gatimi dhe ta përshtasni atë me shijen e secilës. Proteinat që ndodhen në vezë mund t'ju ndihmojë për të rënë nga pesha, duke u kontrolluar vlerat me të cilat trupi juaj thith kalori. Një studim i kohëve të fundit të se, një mëngjes me bazë veze ka të njëtë kalori si një mëngjes me bazë gjevreku. Ato që ha në në mëngjes konsumojnë 163 kalori më pak në drej. Kishin më pak uri dhe në harkë në kohër të 24 orve, konsumonin 418 kalori më pak. Kur mundohen i të menagjoni për shëntuaj, zhjith një ushqime që u japin maksimumin e vlerave ushqyese për minimumin e kalorive. Veza është e rëndësishme për ata që mundohen të bjen nga pesha, sepse ka 14 substanca themelore ushqyese që përmbajnë vetëm 17 kalori. Veza je për energjit truri, kolina, substanca që gjende të e verda e vezës, nëzit zhvjedhimin dhe funksionin e trurit. Kolina një e cini nga ushqyesit themelore të organizmi tonë, por nuk prodohet do të nga trupi në sasit dhura, është e nevojshme marja në përmjet të ushqimit. Mjaftojnë në dy vezë për të marrë gjithashtu sasin e nevojshme ditore të kësaj substancë të rëndësishme për trurin dhe organizmin tuaj. Vezët gjithashtu janë të hafta të mbrojnë edhe shikimin. Vezët një mojnë për të mbajtur sytë e shëndecë. Lutein dhe zea kanë që ndodhe në të një mbrojnë në nga degenerimi i rezeve ultravjullës nga djedi. Këta dy antioksidant e mbrojnë nga degenerimi makullës për shkak të moshës, si dhe ulli rezikun për katarat. Futja e vezve në vaktin tuaj ditor, ndimor në furnizimin me energji dhe ngopjen tuaj duke evituar kështu urin dhe ngrënjen pa orare. Proteina është substanca më ngopse dhe kontrolon vlerën me të cilin trupi thith kalori. Një vezë përmban 6 gram protein me cilësore dhe ndodhe si të e bardha ashtu dhe të e verdha e saj, por që të përfitoni plotësisht duhet i konsumoni të dyja. Veza është një nga ushqimet e pakta që kam proteinën komplete. Një proteinën komplete i ka të nënta aminoacidet themelore, që trupi juaj nuk i prodhon do të vetë. Aminoacidet që e ndryshe tulla ndërtuese të trupit, sepse formojnë proteina dhe rridhimisht, janë një dësore për trupin dhe shëndetin e ti. Përveç energjisë që hapin trupit, proteina është themelore për ndërtimje dhe riparimin, e indeve të dëmtuara si mbajtje e trupit të fort dhe të qëndet që. Muskuit, organet, lëkura, flokët, madje dhe antitrupat, enzimat, hormonet, janë të gjitha të përbëra nga proteina. Ato gjithashtu ndimoj në në luftimin e infekcioneve, mbajtje në ekulibri të lëngjeve si dhe ruajtje në metabolizmi. Vezët kanë 70 kalori dhe plot 14 ushqyës esencial që përveç kësaj konsumimi vezve është të si të merë një tablet multivitaminash naturale. Vezët janë lëndët e para në shumë shtëpi. Me vezët në frigorifer gjithmon të mund sajoni një vakt të shpejt të shishëm dhe të ushqyvesëm. Kombinimi vezve me ushqyme të tjera që mund tjene edhe të ngelura nga vaktet e paradites mund të ofrojë gjithashtu edhe një pasurim më të madhë të ushqyme vetuaja. Për e ushqimeve që konsumoni është shumë e rëndësishme edhe për vezët në veçanti. Vezët pasi mbledhen në fermë, lahen, maten, paketohen dhe shpërndahen nëpër dyqane. Kjo procedurë merr 7 ditë maksimumi. Vezët janë nga të paktat burime të proteinave që mund të mbahen në frigorifer për 4 deri në 5 javë dhe ato të mos prishin. Data e skadencës që shkruan mbi paketimin tregon periudhën më të mirë që mund të konsumohen duke i ruajtur vlerat ushqyese në nivelin A. Duke konsideruar faktin se janë të ushqyeshme të shishme praktike lehtësisht gatueshme, kostoja duhet të ishte e lartë, por nuk është të kështu. Ndërkohë që gatimet me bazë vezë të blera mund të kushtojnë në shumë, një paketim standard ka kosto më të ullë dhe shpesh cilësi më të mirë. Për shkak të përmbajtjes së sasive të mëdha të proteinave, Departamenti i Agrikulturës në Shtetet e Bashkuara i ka futur vezët në kategorinë e mishit në piramidën ushqimore. Pra vezët përmbajnë një varietet të gjerë të elementeve ushqyese, si kolina, vitamina D, vitamina A, folate, hekur dhe zinc. Nëse ju konsumoni vezët, nuk do të humbisni një element kryesor dhe vlerat e tyre. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqte të uaj.